Prej gati një muaj jemi në stinën e Pranverës dhe plazhi i Durrësit ka fituar gjallërinë e zakonshme të stinës së ngrohtë. Aty vinë rregullisht pushues nga shumë qytete të Shqipërisë dhe të Kosovës, duke marrë kështu për masat të një kryeqyteti të turizmit shqiptar. Por ky masivitet i garantuar i këtij plazhi duket se nuk po respektohet nga autoritetet vendore, të cilat janë me shumë vonesë për sa i përket situatës së pastrimit të plazhit nga inertet dhe mbeturinat. Shoqëri jeni zhveshur, jeni larë në det sot? Sot jo, nuk jemi larë se është pak si fres, po ditë tjera prapë jemi larë se ka qenë kohë më e mirë, po të shi ka fillu kohë ta ma në zhvesh. Sepse ngrohet apo njerëzit kanë qef, lëvizin, të hecin. Është gjë pozitive. Është pozitive. Si ju duket plazhi Durrësit në këtë prag sezoni verë 2015? Si sezon ky është pak i vonuar. Po pastrimi dhe këto rrjedhat e ujit që janë që vjen ujti nga rruga përzihet edhe me ujë të zeza s'është mirë. Që të ashtu duhen myll të këto rrugë që janë që lejojnë ujin me ardhmë. Po kështu është mirë. Ajri i pastër dhe larg zhurmave. Ajo është kryesorja. Shumë i pizet, për arsye sepse tu komunale do të mori për pastrimin, sepse presim turistë nga vende të tjera dhe ky plazh nuk ka kuptim kështu. Domethënë, mendoni se jemi të vënuar me sezonin veror. Po, besoj sepse do të pastrohen, sepse muaj tjetër gati fillon nga data 15 do të fillojë sezoni. Sepse me datë 1 hapet se sezon. Faleminderit, mirupafsh. Po ju ç'mendoni? Pisët, që më thush, duhet kishe fillu me kohë pastrimi, jo të presim që të stohet më shumë. Nga vini? Nga Prishtina. Si u duke Durrësi? Durrësin e frekventojna prej 2004-tës, kështu që ka përparimet noja, vetëm edhe pak dhe me punu në pastrëti. Se përdojna me jetë në përplash, po s'ka mundësi, më për mu datë që. E mu punu pak para sezonës është ma mirë, kështu që të në vitin ka pak e mrina. Me një vijë bregdetare të admirueshme, plazhi i Durrësit tërheq çdo vit numrin më të madh të turistëve që vizitojnë bregdetin shqiptar. Për fat të keq, ky plazh asnjëherë nuk i është nënshtruar investimeve serioze për ta kthyer atë në një plazh tipik perëndimor, siç janë lulishtet, ndriçimi, banjot dhe dushet publike, ruajtja e duhur e raportit plazh publik-plazh privat, pastërtia që mungon e të tjerë faktorë që dëmtojnë turizmin lokal dhe atë kombëtar.